Aksident në aksin Tiranë-Durrës, kamioni përplas makinën, policia jep detajet. Një aksident ka ndodhur këtë të martë në aksin rrugor Tiranë-Durrës në Suks, ku janë përplasur dy automjete. Si pasoj përplasjes, është plagosur të çoj cili ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën, ndërsa policia ndodhet në vendngjarje. Rreth orës 15:10 në aksin rrugor Tiranë-Durrës në Suks, një automjet tip kamion me drejtues shtetasin AP është përplasur me automjetin dhe drejtuesin shtetasin TC. Si pasoj përplasjes është lënduar drejtuesi automjetit shtetasi TC, i cili ndodhet nën kujdesin e mjekëve jashtë rrezikut për jetën. Grupi hetimor ndodhet në vendin e ngjarjes dhe po punon për sqarimin e rrethanave të aksidentit sipas policisë.